Në qarkun e Durrësit, fillimi i këtij viti të ri shkollor solli edhe bashkimin e disa shkollave me qëllim eliminimin e fenomenit të klasave kolektive. Fenomen ky i pranishëm veçanërisht në zonat rurale, ku numri i fëmijëve është i vogël dhe nxënësit e klasave të ndryshme bëjnë mësim së bashku. Në Durrës ky fenomen ka qenë kryesisht i pranishëm në zonën e Ishmit, duke bërë që shkollat e disa fshatrave të bashkohen për të krijuar klasat e nevojshme me nxënës të njëjtit nivel. Në një prononcim për televizionin Adrianet, drejtoresha e drejtorisë arsimore rajonale të Durrësit, Lindi Tamuka, shpjegon edhe shkollat që janë bashkuar si rrjedhoi e nismës së Ministrisë së Arsimit për eliminimin e fenomenit të klasave kolektive. Në nismën që ka marrë Ministria e Arsimit, për sistemimin me sa të mundemi, jo të detyrushëm, por me një studim të mirë fillt, të shkollave të cilat kanë klasa kolektive, duke ardhur në ndihmë fëmijëve, të cilët deri më tani kanë studiuar në këto klasa kolektive, duke i përqendruar, mendojmë të gjithë së bashku, edhe prindit po ashtu, që shërbimi arsimor dhe më cilësor vjen duke qenë në nxënës i shkollave qendër, pra ku jepet mësimi në klasat përkatëse. Ne në bashkëpunim me komunitetin kemi punuar fuqishëm dhe sot unë mund të relatoj që shkolla e Lalzit është bashkuar shkollës i Ishmit. Në të njëjtën kohë, shkolla e Fush Draçit, shkolla e Bizës, janë bashkuar në një shkollë të re, të ndërtuar rishtas në Draç. Gjithashtu, shkolla Hamal Shat është bashkuar në shkollën Armas. Dje në të gjithë qarkun e Durrësit, më shumë se 39.000 nxënës të arsimit nëntëvjeçar dhe të mesëm filluan vitin e ri shkollor. Pranë drejtorisë arsimore rajonale, mësohet se dita e parë e shkollës ka kaluar pas një problem dhe të gjitha shkollat e parashikuara kanë qenë gati për pritjen e nxënësve. Ndërkohë sa i përket fëmijëve që janë prekur nga vendimi për bashkimin e disa shkollave në zonat rurale, në ndihmë të tyre është garantuar transporti i nevojshëm, me qëllim që të mos pengohet frekuentimi i procesit mësimor.